Për mua që njoftim 90-të, domethënë e prisja e dia të lloj modeli, domethënë mundet që të jetë shumë e nevojshme për gjithë mbështetësit e tij, sepse e shikojnë praninë e tij shumë domosdoshme për një karikim të fortë në fushat. E kuptoj. Aksioni opozitari e ka vletur për diçka, zoti Baçi? Ja, kjo është një pyetje që PD-ja duhet ja bëj vetvetes, sepse ne mund të flasim këtu si analist, mund të themi që kjo lloj proteste nuk po mbledh dot qytetarët, por në fakt duhet ta shikojmë edhe një këndvështrim tjetër që në një vend ku si ne, ku varfëria është e madhe, ku shumica e njerëzve duhet të ikin, ku qeveria vazhdon të jetë një nga punonësit më të mëdha në Shqipëri, trysnia e madhe mund t'i bëjë njerëzit që edhe pse mund të jenë kundër qeverisë, mos dalin në fushat. Dhe kjo lloj proteste mund të ketë mesazhin për t'i bërë të jenë më kurajos, ta kundërshtojnë diçka, domethënë. Sepse duket sikur është e kundërta e saj, duket sikur njerëzit në varfëri mund të jenë ata që të protestojnë të parët në raporti, domethënë i qendrës proletare, por në fakt nuk rezulton kështu, sepse aty ku ka një varfëri të skajshme, qeveria i mund më kollaj qytetarët, i tulat më kollaj, i frikson më kollaj. Dhe kështu që nuk them dot asa reale është protesta e opozitës dhe nuk them dot asa, domethënë, asa mund ta pengoj ky lloj modeli. Normalisht që zoti Berisha ka zgjedhur këtë dhe ka thënë që janë 77 forma të mosbindjes civile. Nëse fiton zgjedhjet i bie që të shkruajmë një libër për mosbindjen e re civile, sepse deri më sot mosbindjen civile e kanë bërë qytetarët. Ky është një model tjetër që e mbështet politika. Jo se ata që janë me Partinë Demokratike nuk janë qytetarë. Janë qytetarë, por zakonisht nuk e thret një parti politike. Janë qytetarë ata që ngrihen, për shembull, kanë arsye pafundme. Nuk po them ngjarjen e Tiranës ku mbeten shumë drithije për faktin se si u vra një 14-vjeçar në gjithë me një shkollë, por për shkakun do të mjaftonte vetëm momenti që del nga përgjimet, tashmë që i kemi parë, për shkakun që një grup banditësh të Durrës vendoset cili duhet të jetë numri, domethënë një deputeti, ku do të jetë në listë, edhe Partia Socialiste, domethënë kryeministri, pra sepse ishte ai që vëvulën e pranon këtë lloj kërkese për të protestuar fort, sepse tashmë nuk kemi të bëjmë sa të lirë apo sa demokratike është një kjo qeverisje, por është në ndunën e bandave dhe ne nuk e dim sa deputet janë zgjedhur ashtu si në Durrës. Pra, kjo do të ishte një lloj shtyse shumë e madhe që qytetarët ngriheshin. Në këtë moment vim te pyetja. A është sot Partia Demokratike ftuesja që mund t'i bëj, domethënë me forcën morale që t'i bëj qytetarët ta ndjekin? A është ky modeli që ka zgjedhur zoti Berisha? Për mua duhet të ketë sondazhe të brendshme siç kanë gjithë partitë, domethënë nëse modeli që ka zgjedhur është ajo që do ta çojë drejt fitores, sepse në fund fare numërohen votat. Për shembull, paradoksi i parë që numërohet në këtë pikë është për shembull që zoti Berisha rradh herë ka gabuar që të shkojë në të kundërt rrjedhës, për shembull për atë që ka një mbështetje publike, siç është SPAK-u. Ka një mbështetje të madhe publike, Berisha është kundër. Hyn me një minus në zgjedhje, duke kundërshtuar një nga institucionet që shqiptarët i shikojnë si një lloj shpresë për të dhënë fund mos ndëshkimit pikërisht atyre që me arrogancë kanë drejtuar në këto 30 vite. Zoti Baxhi, çfarë ndryshon nga tani e tutje për Partinë Demokratike me zotin Berisha të lirë? Thash që, domethënë, vetë Partia Demokratike, mënyra se si u fut në hullinë e protestës, tregoi që pa Berishën e kishte vështirë të bënte protesta. Kjo tregon që është e varur tërësisht nga lideri, domethënë, megjithëse unë mendoj që Partia Demokratike është më e madhe se Berisha dhe vetë ata duhet mendojnë që partia më e madhe është se Berisha, por tashmë duket jetike prania e Berishës për t'i karikuar ata të cilët do të drejtojnë fushatën dhe do përballen fushatën, domethënë. Për shembull, një nga kërkesat që duhet pranuar është që zoti Berisha i bëri thirrje zotit Rama të bëjë një debat publik, dhe shqiptarët kanë nevojë të ndjekin kush i qeverisë deri më sot, domethënë, ai që do të qeverisë do të vijë përballë, sepse ka munguar debati publik dhe është pa barabartë debati. Për shembull, dalim ne me zyrtar, domethënë, si analist me zyrtar të lartë Partisë Demokratike, po në fakt ata duhet dalin me mazhorancën që ti kërkon llogaritë, sepse fund fare ne si analist nuk kërkojmë vota në zgjedhje. Janë ata që kërkojnë vota. Kështu që shqiptarët duhet të shikojnë një përballje midis atyre që kërkojnë të na qeverisin për të kuptuar se cili është modeli që duhet votojnë. Ne kuptova.